Ej, ajo është shtëpia ku përjetohen emocionet më të forta ndonjëherë. Të gjitha ata të cilët e kanë provuar këtë eksperiencë kanë treguar që se si të rres zemra brenda shtëpisë Big Brother nuk rrallë ndot në vend tjetër. Është e vërtetë, Arbana. Tani ka ardhur të më takoj mua ta puth pak apo? Si mendon ti, a ka ardhur? Do të po. Të pret edhe më surprizave. Ej, Akesi. Konica! Vuce, Molte! Da! Vuce! Vuce! Tita! Për Arbana, përshëndetje! Arbana? Përshëndetje! Përshëndetje! Përshëndetje nga studio! Për ura! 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 Bajte Vuce pak më utrën! Vuce! Vuce, këshu, këshu! Kësi ka mësuar? Kemi mësuar dhe një vjeshtë të re? Do këndojmë pak, hajde këndojmë bashkë. Hajde këndojmë. Re flam, moli të përbashkuar, me një qërim, me një dëshir, të zizi, atë të kjo betuar, të lidhim besëm për pëti. Për një, të veçaj në gohet, që është lidu të rëhëtër, kush është të bura, të gohet, po vdes, po vdes si një dëshmor. Bravo! Për ura! Për ura! Më që pëjtë modrë se ka marë mandi? Po pëse ma këtën kurizin? Të shë bërë barku si i babit. E, jeni bërë meqë i meqë, normal. Enes, ke ardhur të motra dhe po shikoj që po imban pak më rikë saj motrës tënde që t'ka lënë vetëm dhe është futur aty të shpia Big Brotherit, e? Osa e rritur. Jo, Casey? Shifem, po, po. Aha, po, si, po. Thu e Arbana të puth fort. Arbana, po fort. Të puth fort. O shpirë të dhe unë, ma, ma, ma. O grita ime. Që ka shëndoshur, Arbana. E, po si shduke ti kanë munguar për kujdesjet e motrës, shëtitjet. Po, po në një vjesht, nuk e mësuar ti fare? Të soli babi të këtu? Kush babi sabi? Ha? Kush? Mirë, puqe pak motrën. Po jo më bratë, puqe më. Puqe më. Okej. Okej, që ke për shumë një rëndë. Okej, mi puqe pak modrën, puqe fark, fark. Thuaj pak I love you, thuaj I love you, thuaj I love you, please, të dua, thuaj të dua shumë? Jo, fare, ka marrë mali për mua. Enes, motra jo të Casey është shumë e bukur, apo ja? Edhe Enes është shumë e bukur. E ke parë motrën të televizori, Enes? Po, apo ja? Po? Mos ta vëmë siklet, mos ta vëmë në siklet. Atërë du ta përshëndesesh e dashu Casey dhe do të tëftoj të pesht. Po të letë të qmallesh të pak. Ajde puqe pak motrën, se do iki. Ua, Arbana. Ua, Arbana. Puqe pak motrën, fort, fort. Puqe dhe ti. Po jem. O dhikë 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 dhikë. O dritë, o dashuri. Ha, si të duket tu? Bukur, do vishë edhe ti, ta bëjmë të gjithë. Po, vetëm ti këmë betur, bëzë. Vetëm Enesi. Gata mindja. Enesi, betë që pacim atje, hajde këtu, hajde të betë pacim. Pacim aty, aty, ja të kamë. Pacim, Enes. Betë që pacim. Bye. Bye, pacim. Eja, Kisi. Erda. Vjetëm. Po, dashuri. Pacim. Pacim, mota. Jo, re aty. Do vi, do vi unë tani direkt. Erda, erda, do vi prap unë. Pacim! Pacim! Adilet! Bravo! Baj! Dullu! Enes, Enes, ajde këtu me mua! Enes, ajde me mua ti, ajde me mua ti!